Qëllës ndëruar për shëndetje, jeni me emisionin Relax në televizionin Shenja. Sot do të flasim mbi grupin Duo Skupi dhe interesimin e qytetarëve për ta ndjekur këtë grup i cili përbëhet nga Jeta Starova Mehmeti si dhe Ermal Mehmeti. Jeta Starova është flautiste, ndërsa Ermal Mehmeti violinist, të cilët që të dy i kemi në studio. Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve që pranuat. Faleminderit. Në fillim do t'ja nisim me jetën, po që të dy të njëjtën pyetje do të keni. Si ja nisët të merreni me muzikë? Që u shtyu të merreni pikërisht me këtë lloj të muzikës? Ja po filloj unë. Me muzikë kam filluar të merrem që nga mosha ime më e vogël, do thot ajo rreth mosha 8 vjeçare. Më inspiroi më së pari baba im, të jam i sinqert. Sa herë që vepronte, shkruante, merreshte me krijimtari, ajo ndëgjonte vazhdimisht silleshte tani një këngë nga këngëtari i famshëm Pavarotti, ishte kënga Mama, që do thotë nën italisht, dhe dëgjonte vazhdimisht Pavarotti me zërin e tij të fuqishëm, më pëlqente shumë se si këndonte dhe unë vazhdimisht e imitonja. Pastaj një moment i pash prindërit e mi me disë vete, çuditeshin përse unë atë shumë më pëlqen muzika, pasi në familjen time askush nuk merret profesionalisht me muzikë, unë jam e vetmja që merrem me muzikë. Vendosën të më dërgojnë në shkollën e muzikës, të më vlerësojnë profesorët ata që janë më kompetent për këtë gjë, a jam ajo për muzikën, pasi që askush në familjen time nuk merret me muzikë, dhe pasi që më dëgjuan, më vlerësuan, thanë që definitivisht mos ta mbas shansën se i këshilluan prindërve të mi të merrem me muzikë, se unë nuk mundem vetë të vendosa, po se jam shumë e vogël. Dhe unë fillimisht doja të bëhem kantar, të merrem me kanto, po ajo nuk ishte shumë e mundur se unë isha shumë e vogël dhe ata më thonin profesorët mos të insistoj, mos të ngulit të bëjmë këngëtare, pasi apo inspirimi i vinte nga Pavarotti, nuk mund të merrem aq herët me kanto sepse akoma sistemi frymor respirator nuk është akoma i zhvilluar, edhe nuk mund të merrem me kanto aq e vogël, prandaj merr do një instrument frymor që pastaj ta kesh transferin më të lehtë. Edhe unë zgjodha flautin, mu imponua vetvetiut si instrument ashtu që ka tingëllimin më femror, më afër zërit. Unë zgjodha flautin edhe në fillim nuk më pëlqente shumë edhe si isha e vogël, edhe isha në ato bindjet e botës të fëmijut. Të merrem me të këndoj edhe gati pik, po mas ishte ashtu puna në shkollë të mesme patjetër të kaloj në kanto. Edhe gradualisht, duke kaluar vitet dal nga dal, dashurova në këtë instrument dhe më nuk bëj fjalë të bëj transfer, pasi që me instrumentin flaut... Tani më jeni e bindur që keni bërë të gjithjen e duhur. Absolutisht, kjo është. Ndërsa ju, këtë të Ermal, si filluat? Ndërsa unë, do thosha kështu, do me thonë, mua më duke disi e rënd, ose i rënd termi të merrem me muzikë, gjithë një flasë për vete, por më duhet të them që muzika merret me mua. Edhe është marrë kur kam qenë i vogël, pra gjë që vazhdon të bënë edhe sot, për të ardhë të këpërgjigja merresh me muzikë, atër merrem me muzikë pasi që fillova të njoh instrumentet, të njoh muzikën, të njohë mënyrën se si ajo hedhet në letra, të themi këshu mënyrë figurative. Të këthejmë në ato vitet kër isha i vogël, muzika erdhi të kun, do thonë gjithë një duke kënduar, se gjithë më një fëmi do t'jep një shenjë, një diçka që do t'a kujton tjetrin, apo diçka tillë që ka të bëj me muzikën, apo ka një pik të përbashkët, apo ka një qasje të vogël me muzikën. Edhe unë këtë gjë e bëja kur isha fëmi, këndoja, një gjë që më ngeli akoma sot e kësaj dite, normal, nuk e shkollova zërin tim, e zhvillova paralel duke u shkolluar për instrument, zgjodha, të themi nuk zgjodha violinën mua më përcaktuar me një farë mënyre, sugjeruan babajnë tim të ndjerë që
më e mira që instrumenti violin të zgjidhet si një instrument për të luajtur, sepse normal solfegji është lënda që mësohet muzika. Por si një instrument do të ishte instrumenti violinës, mi pan edhe gishtët, ja, një qik të gjata. Edhe pse pas shumë vitesh kur u regjistrova në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë, profesori i ndjer i madh Gzim Laro, profesori violoncellit, kur mi pa gishtë, tha, shiko, tha, të të përgëzoj që je për violin, gjitha ato, por tha, është një sugjerim nga ana ime, tha, ti ke gishtat për violoncell, provo, kushtoj një që kohë dhe violoncellit. Një gjë që nuk e bërë, do me thonë, nuk isha mundësi të bëjtë, sepse violoncelli do po aq punë sa violina. Pra do të kem dy jetë, të qoj dy, të lindëm edhe njerë. Kështu që vazhdova me violin, natyrisht janë ato vitet e fëmijëris kur nuk e doja, sepse është një instrument i vështirë, një instrument që ka një qëndrim disi ndryshe nga instrumentet, përshem nga gitara ose nga piano, që instrumentet që e tërheqin më shumë njeriun, ose fëmijën. Edhe diku nga shkolla e mesme aty filloj të më lindet dëshira për violin, aty ku fillova edhe ta përzi instrumentin me një muzikë tjetër. Jo me muzikën serioze apo klasike që e mësonim shkollë, por fillova ta përzi me rock'n'rollin, me jazzin, me stilet tjera. Edhe pash se violina ka potencial për të përgjigjë në çdo rrymë muzikore, në çdo pyetje. Edhe këtë e mbajta. Edhe këtu praktikisht më lind dëshira për ta studiu violinën si instrument. Edhe vazhdoj sot e kësaj dite të studiu, se gjithmonë ai instrument është instrument i gjallë. Edhe gjithmonë ka çfarë të studiuar, ka çfarë të flet, ka çfarë të përgjigjet në çdo lloj pyetje. Pak a shumë, po. Si erdhi deri tek formimi, ta quemi këti grupi, Duo Skupi? Deri tash ju nuk jeni njohur deri në këtë periudhë që treguat se. Kure e formuat këtë grup? Tash, kjo grup erdhe si rezultati bashkjetesës tonë, si që dini tash ne jemi edhe përveç se në jetën profesionale, ne imi partnerë dhe në jetën private. Dhe ne bashkjetojmë që gjatë vite edhe ishte shumë e natyrshme të lindë kjo duet, kjo grup, kjo Duo Skupi, se Ermali si violinist, kompozitor edhe aranjer, edhe unë si flautiste, mereshim me muzik, koncertonim veç e veç. Dhe unë baja pjesën timet koncerteve, me piano dhe në formacionet të ndryshme, ndërsa Ermali koncerton të do të thot në anën e vetë me formacionet po ashtu të ndryshme ose vetë. Edhe filluam të interpretojmë në për manifestime, kulturore, me nga një pika, ashtu ishte fillimi. Po, duke provuar se qëfar mund të bëjmë, do me thonë si... Po, herë dilte Ermali me një pikë klasike, pas të mas Ermalit unë, edhe pak, na duke shte ajo pak si e mërzitshme, edhe... Si deja vu, praktikisht si diçka e parë, si diçka e dëgjumër. Edhe tentonim disi ti bashkonim këto dy instrumente, por... Gjithë një me atë mentalitetin të themi të vjetër që kishim, sepse këtojnë dy instrumentet regjistrit lartë, instrumentet solo, që udhëheqin orkestrat, udhëheqin bandat e ndryshme muzikore. Si do t'ishte që t'i bashkojmë, por pa përzi edhe diçka tjetër? A mund të rezonojnë këto dy instrumentet në mënyrë t'il? Edhe pas një probe të parë që bëmë, e pam këte efekt. Ishte një rezultati papar, praktikisht. Po, edhe këtu... Edhe një befasisi të themi publiku, të të mësuar të dalim veç e veç, kur dolem bashkë edhe kur e pam që ishte diçka shumë interesant dhe e papar, një efekt, u arrit një efekt i madh tek publiku, filluam të zgjerojmë atë repertorin tonë me ma shumë përpunimet të këmëve. Kur është kryor kjo? Sa vite ka tashmo? Sa janë bërë? Po tani po na pysin shpesh edhe normal... Tentativat e para ishin vitin 2006, por ma më seriosisht, kur filluam seriosisht të koncertojmë... Ta përpunojmë muzikën shqiptare, ose
pak më vonë balkanike. Ajo ishte nga 2008-2009 mendoj se ma. Më seriozisht, a duhet të ekziston që nga 2006, po, sepse se të sukseset të daluar. Po, po e quen nga 2008, të them. Ishte muzika ajo që ju bashkoi si një çift ndoshta ose nuk kishte lidhje me këtë? Nuk e di, mbase më vonë erdhi. Unë kur u njoftua më e dinja se Ermali është muzikant violinist edhe Ermali dinte për mua. Nuk ja kam fshehë domethënë domi. Po kështu që dinte. Edhe mund të jetë ajo që na muzika ajo që na afroi më tepër. Mendoj se që na bashkoj më shumë, më thonë. E bashkoj qiftin, e forcoj lidhjen. Po. Tani më deshtëm apo s'deshtëm, këtu jemi. Nuk ka këti mrapa. Jo. Ashtu, unë njëherë do doja ta ndjekim një paraqitje tuaj, jo ne keni pasur në prill, dhe do të kthehemi sërish në studio.
shikues të ndëruar, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tej me bisedën. Ermal ose Jeta, mirë do t'i drejtojmë Ermalit. Ju tashmë keni një album të përbashkët ose ose më tepër, po. Kemi dy albume, jemi në procesin e botimit të albumit. Tret. Për të mos thonë paralelisht me të katërtin, se kishim një bëm një pushim pasi që ne u bëm me një djalë. Kohet, ka 21 muaj që ka lindur. Edhe... Me jetë të gjatë, qoftë. Faleminderit. Faleminderit. Është gramozi i cili na e ndërpreu disi pak punën, jo në kuptimin negativ, normal. Por va ka zbukuruar jetën, supozoj. Sigurisht. Tani më përfaqëson inspirim për ne, vazhdojmë punojmë. Prandaj thash se dy albume që punonim i kemi lënë disi paralel. Edhe nuk është çudi se edhe ne ashtu edhe na ndodh. Brenda një vitit botojmë dy albume. Kështu që mbase ky qen ka fati edhe mbase të jemi gjallë shëndosh për të mos premtuar, por synojmë një gjë të tillë për këtë vit që po vije. Është e vërtet që albumet më shumë përmbajnë këngë qytetare të vjetra ose shqiptare. Shumë pse pikërisht Pse pikërisht këto? Këto do përgjigjet më së miri Ermali, sërish pse se Ermali është në zgjedhjen më të madhe, unë të jam i sinqert, unë edhe ka dhe do disa këngë, pasi që një kohë të gjatë kam kaluar jashtë, nuk kam shkolluar në Francë, ka edhe këngë që nuk i njihja. Edhe mua më vinte shumë interesant këto këngë, edhe pse formën origjinale njihja nga interneti, edhe nuk mua asnjëherë nuk më jo forma origjinale do të them format nga më të ndryshme edhe mua asnjëherë nuk më ka tërhequr muzika shqiptare, do tash do pyesni pse, sepse është e përpunuar në një mënyrë shumë të gabuar, me do stile që nuk i përkasin popullit shqiptar, të adaptuara me do ritme pak për dasma ashtu, tallavatash, ta themi. Troç, mos ti bie shumë rreth rrotull, edhe asnjëherë nuk po tërhiqte. Kur fillova seriozisht të merrem me muzikën shqiptare, që fal Ermalit e njoha më tepër, më thellë, e pash që është një thesar i pashtershëm, edhe që po bim nëse ne i ndëgjojmë grupet e duhura, ato këngët cilat janë të jugut, të kënduara në mënyrën e vërtet dhe të përpunuara ashtu si që duhet, mendoj se është e kemi folklorin më të pasur në botë, jo më kotë UNESCO ka zgjedhur ta valorizon, ta mbron pikërisht polifonin shqiptare. Prandaj pikërisht kjo është një detyrë shumë e vështirë një që e kemi marrë bësë për sipër, të përpunuan këngët e vjetra shqiptare, edhe valle ka të vjetra, edhe është, nuk është, duhet të them as pak e detë, sepse muzika, sa më shumë e më tepër ajo, sot, komercializohet. Pa të desha të them, bota është e etshme për të dëgju muzikë, flasë muzikën botërore, pasi që edhe ne hyjmë tashmë në atë stilin e muzikës botërore. Ne një pjesë të shkollimit e bëmë edhe në Francë, kështu që aty njohëm shumë njerëz, ishim prezent në shumë, do me thonë, u gjindëm në rrethet të ndryshme të themi muzikore, të cilat, për të mështonë si pytjen e parta, parashtrojnë nga vjen ti, kush jeti, kush është popullet, kush është muzika jute. Edhe nuk të pysin kush është kjo apo ajo, kush është muzika jute, të pysin jashtë. Kush është muzika e popullit tonë, ta dimon. Kështu që... Kjo ndështë au ka shtyrë që të... Kjo mund tjetë një shtytje për të përpunu muzikën shqiptare, normal, edhe atë balkanike, pse jo, pse mos t'i bërë një vazhdimësi e krejtë asaj. Por ne filluam me muzikën shqiptare, jo se kemi ndërprerë, ajo vazhdon tjetë në base, me një farë mënyre prioritet për duhet skupin, por ne paralelisht me një farë mënyre merami me muzikën balkanike. Dhe më thonë, ajo mund përfshin edhe shtetet tjera, popoj tjerë, normal. Kështu që albumi i dytë i ynë është përpunimet këngëve edhe valëve Macedonase. Bëm këtë gjë
për të ardhë pastaj tek pyetjet e pse, po pse ju, pse se bëri dikush tjetër. Derisa nuk e kishim, na pyesnin a mund ta bëni. Ja e bën, tani po na pyesin pse e bën. Po. Mirë, po. Është natyra e njeriut, asnjë nuk është rahat. Po, po. Jo, jo, nuk na pengon as pak, natyrisht. Thash synojm sepse kam fatin se e njoh muzikën ballkanike. Ktu jam rrit, domethënë. Jo vetëm në Shkup, natyrisht, këtu, por në tërë Ballkanin kam lëviz dhe falë dhe shoqërisë që kam gjithandej, bëri që ta njohë muzikën ballkanike me fërë mënyrë. Edhe më duket shumë e kapshme për këtë formacionin ton, edhe thash, qofshim gjallë e shëndosh, shumë shpejt mund të nashihni edhe duke interpretu ose përpunu edhe këngë të tjera të popujve të tjerë ballkanik, që pastaj ta bëjmë një prezentim ashtu si që ka hije formacionit ton, grupit ton, të themi. Ju mbani edhe koncerte. Sa është interesimi i qytetarëve për të ndjekur këto koncerte? Veçanërisht në Maqedoni flasim, pastaj do të kalojmë edhe më gjërë, sepse ju mbani koncerte edhe jashtë. A e merë një feedbackun që mendoni se e meritoni? Po të fillimisht mëse pare nga Maqedonia. Unë kam qenë habitur e çuditur se sa është i madh interesimi nga populata më e re, edhe qofta jo mendoj në të rësi, shumë është interesimi i madh për koncertet ne të cilët i mbajmë në Maqedoni, edhe në veçanërim kryeqytetin Shkup. Vërtet, ku sa herë që ne interpretojmë, ka interesim të madh, vinë shumë njerëz. Edhe pse kohët e fundit është një tendencë të mos lajmërimit të koncerteve nga ana e organizatorëve, se nga ana e mediumeve kanë qenë çdo herë korrekt, çdo mediumi që jam drejtuar e kanë lajmëruar koncertin. Mirë, po nga ana e organizatorëve nuk ka qenë, nuk i kanë njoftuar, po. Nuk ka qenë e njoftuar, kjo është pak një tragedi që i ndodhë popullit shqiptarën. Unë kam bërë reklam për ditën e koncertit tim edhe asnjë gazetë, asnjë portal nuk më ka refuzuar se cilit që jo kam drejtuar, edhe pse më kanë vretur pse e bën ti këtë gjë. Nuk duhet ta bësh ti, duhet ta bëjnë ata të cilët e organizojnë koncertin. Edhe aty isha unë e habitur pse të më thonë këtë. U drejtova edhe tek ata që organizuan koncertin e fundit, më thanë jo, ne kemi bërë çmos, kemi organizuar. Unë nuk kisha mundësi të merrem këtë, pasi që pata edhe mbrojtjen e doktoraturës të shtunën e kaluar, edhe vërtet isha shumë e angazhuar dhe kishim shumë pjesëmarrje. Nuk mundem tash ta bëj edhe këtë gjë, por për të ardhmen do ta di. Do merrem edhe me këtë gjë, edhe se aq trurin e njerëzit ka një kufi deri sa ka kapacitet, po. Mirë, po, është i pafund. Po. Mirë, po, dua ta përfundoj, të lutem, vetëm mos më ndërprer, dua ta them që edhe përposa saj, me të vërtet, prezenca, pjesëmarrja e publikut ishte në një numër të madh edhe të konsiderueshëm, edhe njerëzit ishin vërtet shumë të kënaqur, të përmbushur nga interpretimi ynë, edhe kjo është ajo që neve na shtyn faktikisht të merremi çdo herë edhe mos të ndalemi, edhe është kjo është rrugëtimi e një artisti. Çdo herë do të has në do pengesa të vogla. Edhe dua të dal në një shembull, është një grup muzikor maqedonas që së shpeti patën koncert. Tash nuk dua t'i emroj. Ashtu reklam të fuqishme ka pasur për ata 2 muaj më herët që ja pata ta marrin vesh që kanë koncert ja s'ka. Do të them që për ata organizimi është më i fuqishëm, më shumë merret. Edhe në hymje të lagjës ton kishte billboarda me ata. Ne të dy, ne duhet ta çojmë këtë luftë faktikisht vetë. Shqiptarët, fatkeqësisht, nëse është një organizim politik, nëse do një lider politik ose do një kryetar komune ka diçka, atëre popullata mblidhet. Kjo pse ndodh kjo nuk e di, po ne këtë fenomen do ta luftojmë edhe mendoj se jemi rrugës për ta luftuar. Kjo është tash ermal mund të vazhdosh. Po për interesimin vetëm desha të flotsoj për trurin se ti the ka një kufi, jo, s'do ketë kufi tash ne do ta vëmë lëvizje trurin, apo jo? Ermalit e jeta kanë janë emër dhe ata kanë
Po, po, ndoshta angazhimet e shumta mund të bëjnë që të harrojë njeriu ose të mos mund të punojë. Po, vërtet nat kishte ne kur mbajtëm koncert tash ditën e mërkur, nëse nuk gabon po pardjeshte. Kemi vërtet kishte shumë ngjarje. Kishte edhe tash nuk dua ti numëroj, megjithatë çdo ngjarje ishte mirë plasuar në mediume. Po, unë jam e lumtur sepse vërtet ishte një koncert shumë i suksesshëm. Do të thotë ishte një duatrokitje vërtet fuqishme dhe e ndjem atë fluidin publik interpretues. Edhe është një jam e kënaqur nga ky aspekt. Me që keni pasur edhe koncerte jashtë, ku më tepër këto i keni zhvilluar dhe a mund të bëhet një krahasim i interesimit të njerëzve atje dhe këtu për llojin e muzikës suaj? Shiko, nuk do krahasoja njerëzit. Por, këtu po i bashkan gjitë mjetës, do krahasoja mënyrën e organizimit koncertit. Pak të flasë për këtu. Ne njerë nuk i ndajmë njerëzit. Asë nuk shikojmë, asë nuk bëjmë klasifikime tila se kush vije në koncert. Pasi që ne atë çfarë kemi për të dhënë e japim, në mënyrë të sinqertë, edhe kështu edhe na kthehet nga ana e publikut. Publiku kënaqet, këndon, është i buzëqeshur në koncertet tona. Prandaj them se këtë gjë po e bëjmë edhe jashtë shtetit, kudo që jemi, thash nëpër billboarde apo postera të ndryshme, shkruan kryesisht shkruan muzikë shqiptare, duhet skupi, muzikë shqiptare. Njerëzit vinë për ta dëgju këtë gjë. Nuk e kanë të qartë, se kanë të njohur muzikën. Normal, sepse me një farë mënyre ne edhe, e kemi edhe detyrë këtë gjë, që ta shpijem në botë muzikën e këtushme, do më thonë vlerat e këti kombi, si që thamë në fillim. Prandaj, të themi, vinë në një mënyrë të befasuar edhe dalin në një mënyrë shumë të kënaqur nga ajo. Marin edhe CD-t, do më thonë. Kështu që kjo na gëzon pa mas, na kënaq. Normal, nuk është e leht, nuk është e leht, që unë tashi po e flasë në një mënyrë shumë të thjesht, por ne kemi kalu një loj golgote për të rritë dheri këtu, do më thonë. Edhe prandaj, nëse në fillim shumë duheshim të prezentojmë, jo se ja kemi dalë qëllimit edhe ka përfundu çdo gjë, por sot të paktën kemi lënë një vulë të vogël, dhe ku një emër të vogël, ku mund të na, ja, si që na ndodhë, ne po na vinë ftesa gjithandej për të marrë pjesë në këtë festival, ose për të organizu këtë koncert, atë koncert, kjo na gëzon pa mas, normal, kemi edhe shumë punë për të bërë. Nuk mund të ngjelemi këtu, edhe të bëjmë vetën këtë gjë. Por duhet të shpalosim tërë atë që kemi për të thëmë. Si që thashmë, qofshim gjallë e shëndosh me këto albume njerë, pas të ngjelet e të shojnë. Ju nuk e bëtë ndarjen njerës vëmin, me gjitha të është fakt se në vendet të ndryshme më shumë ndiqet kultura, arti, ka interesim më të madhë, ndoshta për faktin sepse nuk i kam probleme që i ka vendi ynë, probleme krizë politike, pastaj varfëri, saktu, nuk është puna se njerëzit nuk janë të interesuar, por mbase rrethanat në të cilat ndodhen ata, i detyron që të mos jenë edhe aq të interesuar për atë. Do të kalojmë tek ajo pjesa, këto duete nuk janë edhe aq të shpeshta, me sa e di unë. Po, pjesa teknike e bisedës. Ka duete të ngjashme si ky, ose... Ka autor nga periudha klasike dhe barok, kanë shkruar, ka kompozitor që kanë shkruar për këtë instrument, ekzistojnë duete nga Telemann, nga autori Francis Devien, mirë po nuk janë shumë, janë të ralla edhe në atë ko, këto instrumente kanë qenë nga akoma të pashvilluara mjaftushëm, edhe nuk kanë pas shumë mundësi, edhe janë përdorë më tepër si në kuadrët të ndonjë orkestre ose ndonjë ansambël, se nuk e kishen ato mundësi, do shta mendoj se në ato mundësi që i kanë sot, por veç e veç për këta instrument të shkruar shumë.
Do shta, kjo është pse janë dy instrumente në pak a shumë në regjistrin e njëjtë, janë të dy instrument soprano. Violina ka më shumë mundësi se instrumenti flauta dhe është vështirë të jepet një ndjesi të një në ansambl më të gjerë. Edhe ne kemi detyrën po ashtu shumë të vështirë. Mos të duket that dhe zbrazët, edhe mua më së shumti më gëzon kur njerëzit thonë si ja dilni ju nga dy instrumente të tingëllonje si orkestra ose një ansambël të tërë. Kjo është pyetje që ne e parashtrojnë jashtë shtetit, kur jemi te ato koncerte. Edhe prandaj është kjo shumë e vështirë, se po të kishim mbështetje do jetë shumë më e lehtë për neve, edhe kjo është kemi detyrën e dy fisht, edhe të jemi të tingëllojmë në mënyrë solistike, edhe të japim atë ndjesi të mbështetjes, do të thotë përcjelljes. Kjo është edhe nuk është shkruar shpesh për këtë instrument, është diçka një risi, diçka pothuajse e padëgjuar. Me që nuk ka duete të këtila të shpeshta, a keni institucionet përkatëse ose konkretisht Ministria Kulturës, a jep mbështetje për, a ju jep mbështetje, ose të pak të një a jeni drejtuar për të patur një mbështetje nga ta? Shikoni, ne sa filluam me këtë ne fillimisht nuk dinim si shkojnë këto punët, nuk dinim se duhet të konkurosh. Von morëm vesh rastësisht me një ngjarje nga kolegët e tjerë që ata konkurojnë edhe pastaj dilnin konkurse natyrisht në mediume. Edhe të jam e sinqertë, çdo herë kemi pasur mbështetje nga Ministria e Kulturës, nuk mund të ankohemi nga ky aspekt, mirë po nuk është aq e mjaftueshme sa ne do dëshironi. Po. Është një minimum sa mos të jemi pa asgjë, do të thotë nga ana e ministrisë. Nuk është zero, por nuk është edhe aq sa duhet. Sa duhet juve. Po, është afër zero, do të thotë. Mirë, afër. Të ketë, po, ja, po ju japim diçka, mos të ankohen, ja. Si ta çon. Po. Ashtu. Po. Por mirë, ti çojmë në humor gjitha këto, sepse... Po, edhe nga hi që duhet bërë diçka, di nuk është, mëse leti është po, të rishë të ankosh, aj nuk jetë, kjo nuk jetë edhe të rritë të grindesh me vetë vetën që s'ka është, ajo është mënyra më e letë, të rishë edhe të ankosh. Po. Mendoj se me punë arjetë, është do gjë. Jo, ju në fakt nuk është se ankoheni, ju e keni dëshmuar, gjithmonë keni tentuar vetë, por gjithsesi se duhet përmendur edhe ajo anë se a kanë interesim institucionet, sepse nuk është... Në Ministrinë e Kulturës ne kemi hyrë në automatizëm, në çdo herë do të ketë mbështetje për neve, qofta edhe ajo minimalit të cilën e ke, se ne vërte kemi bërë emër, askush s'u në thotë une i bëra, këta ose ja... Nuk mund ta thon atë gjë, nuk jemi të askujt, jemi të pavarur, siç është edhe vetë arti muzikor, të gjitha artet në përgjithësi. Mbase edhe duke qenë e vështirë, do të thon, sa të vështira të jenë rrethanat, unë mendoj se fuqia artistike është më e madhe, do të thon. Arti punon aty, punon më shumë, do të thon. Sa më vështirë që është. Po, muzimet më të bukura e ka bërë kur ka qenë më i pikëlluar, kur ka qenë shpirtërisht më mund të jetë më keq, po. Mund të jetë që bëhesh edhe më i fuqishëm, por mbaret edhe ndonjëherë ka personi i cili e ka marrë atë, se dikush mund të demoralizohet nga ajo, nuk ka mbështetje dhe thjesht të demoralizimi. Ajo është rruga më e lehtë, po. Është gjithandej, ai të ndjek, domethënë, të ndjek gjithmonë. Puna është që të mos ta lesh të hyj brenda te. Ajo është këtu afër demoralizimit, ja këtu është. Por lufta është që ta shtysh, sa më larg te. Kjo është një luftë që e bëjmë ne në vazhdimësi. Edhe më knaq, e kam si satisfakcion të luftoj atë dëshpërimin, të luftoj atë energjinë negative. Mendoj se çdo ekstremitet, çdo gjë që është e tepërt nuk është e mirë. Edhe po patë tepër mbështetje, atëherë mendoj se llastohesh edhe pastaj arti gjën muzikën që do e prodhosh, mendoj se do të jetë ta them troç kështu edhe thjesht pa lidhje do të jetë. Mendoj se unë nëse je shumë i llastuar edhe i mbështetur edhe nëse je prezent në çdo, nëse shihesh se dikush të mbështet për shkakun, atëherë mendoj se edhe ajo nuk... Edhe ajo ka anën e vetë negative. Shumë e vërtet. Në regull, ne dhe të shkojmë me një shkëputje publicitare, sigurisht kam edhe pyetje tjera për ju, por dhe të shkëputemi për pak minuta dhe këthemi sërish në studio.
Jemi rikthyer në studio, shikues të nderuar. Të kalojmë te ajo pjesa e grupit. Jeni vetëm dy veta. Do të ketë ndonjë bashkëpunim tjetër? Ose ndonjë instrument tjetër? Ne gjithmonë jemi të hapur për bashkëpunime. Kemi bashkëpunuar, kemi provuar edhe formacionet ndryshme. Normal, duoskupi është ky. Por nuk do të thotë se duoskupi nuk do ketë edhe diçka tjetër me vete. Ja, kemi patur deri tani? Ne jemi, do me thonë, kudo në përbot jemi përzip, pak me, edhe me ansamblet tjera, edhe me formacionet tjera. Desha them të mos shpalosemi krejtësisht, por jemi duke menduar për zhvillimin e mënyrës se interpretimit kësaj muzike. A do t'jetë me njerës tjerë, apo instrumente tjera, apo instrumente virtuale, ja le të ngjelet kjo një diçka që ta shohim shumë shpejt. Se nuk preferojmë që t'i shpalosim gjitha ideat, sepse rreth rrotu ka kopjues. Më vjen keq që duhet të them këtë. Por ata janë më të shpejt se sa ne. Originale. Ata punojnë me shpejtësinë e dritës. Unë akoma duke ta tregu ty iden, ajo ka dalë më. Kështu që më vjen shumë keq. Ja, po presim edhe pak. Së shpejt, do të thotë. Po se të gjithë gëduan diçka të re nga ne, të gjithë ne presim. Okej, do të thonë kjo është diçka e pritshme së shpejti. Për vitin tjetër, vitin 2016, i cili vjen shumë shpejt. Mirë, kjo ishte kryesorja. Për një koncert, se sa kohë ju merë që ju të ushtroni, tashmë keni edhe fëmijë, ushtroni shumë gjatë ditës ose... Kjo është një pyetje shumë e mirë. Ne, tash sa duhet të ushtrohet për një koncert, tash konkretisht koha ne nuk mund të amasim, nuk dim sa duhet. Do njerë mund të kalon një ditë pa ushtruar fare, do njerë mund të... Bas 2-3 ditë, me një ditë të kompenzohen ato disa ditë të cilët nuk është ushtruar mirë, po më i mirë është kontinuitet të ushtruar çdo ditë. E vërtet është që me fëmijë të vogël është shumë vështirë. Ne kemi fatin të kemi vend punimet ashtu si që kemi vetë edhe profesionet të cilët kanë shumë mirë kuptim për gjëndë që e bëjmë, të më thonë. Keni vend posaqëm ku i bëni ushtrimet ose aty ku jetoni? Ushtrimet i bëjmë aty ku jetojmë, sepse ne kemi edhe studion tonë, aty ku i bëjmë, ku bëjmë të gjitha aranjmane, dhe rëmali ku meret edhe me komponime aranjmane këngësh. Edhe kemi fatin që kemi në këtë hapsirë dhe nuk i pengojmë as kujt, do të thotë. Asa për koordinimin me fëmijë i vogël, ai duhet të është një svidë, me të cilin balafaqohemi dhe ajo pak në kanë ngushtuar më tepër me kohë dhe prandaj dhe kanë gëndërsuar procesin e prodhimin e më shumë CD-ave. Është një svidë, shkur të them. Për cilin nga koncertet keni ushruar mësë së shumë? Po, nuk dhëtë djetë. A nuk keni ndë një kështu që? Nuk dhëtë djetë përgjimë të piti. Ndoshta për ato koncerte... Ndoshta në një koncert që keni menduar se duhet më tepër ose keni pas më tepër si... Se ja duhet një paraqitje më e mirë ose nuk ka diçka të tillë në para çdo koncerti, para çdo pjesëmarrje, qoftë të thjeshtë, ne emocionohemi në mënyrën e njëjtë. Sigur në daljen e parë në skenë, ja, do të thonë të mos gënjehemi sepse mendojmë se tash i kemi fituar një eksperiencë dhe ne më nuk ja varrim atë muhabeti, por e lejmë ashtu punën të ecë vetë vetiu, pastaj ne vetëm paraqitemi si ato. Jo, ne emocionohemi paralel, dhe me thonë, për çdo lloj pjesme, sikur të jetë hera e parë. Ashtu e përjetojmë. Edhe përpiqemi me tërë respektin maksimal të sillemi ndaj cilat do të jetë pjesëmarrja, dhe me thonë. Ka ndodhur ndonjëherë që të keni ndonjë situatë pa pëlqyer në ndonjë koncert, që ose s'ka pasur diçka të tillë? Jo, sepse... Nuk keni pasur ndë një penge? Jo, sepse ne... Jemi maksimalisht të fokusuar në atë pjesën tonë dhe rallë, shofim se qëfar ndonë dhe publik. Dhe vetëm moment ku kemi hapsir të shikëm nga publiku, ajo është në fundin e pikës, për shumë, është do fund pikës muzikore, atër kemi mundësi të shofim edhe të përshëndetit publikun, kur duar të roket, naturisht duar të roketis duhet të përgjigjësh edhe me përkullje, është një regull shumë i thjeshtë, dhe është vetëm moment ku ne kemi mundësi
ta konstatojmë se çfarë bën publiku, ka çdo herë ka pasur eksperjenca pozitive. Eksperjenca negative nuk kemi pasur ndonjë gjë që nuk na ka pëlqyer. Në publiku, sepse vet akti, koncerti si koncert është një eksperiencë, një akt sublim, një eksperiencë shumë e madhe, edhe aty nuk ka vend për eksperiencën negative, vetëm nëse ka Ermali të shton. Jo, vetëm do të them se ne thashme me respektin maksimal dalim në skenë, dalim me sinqeritet, edhe nuk ka distancë në mes të nesh edhe publikut, por një afërsi, një familiarizim, do të thonë. Ne marim prej publikut sa, po aq sa ai merr nga muzika që e dëgjon. Këtë ta them me shumë sinqeritet. Do të thonë, nuk është edhe mirë të futet publiku në kornis tash nuk më pëlqeu pse i ra telefoni ose pse u kohë. Jo. Nuk është mirë edhe ta fusim në kornizë. Jo. Duhet të ndjehet edhe lirshëm. Prandaj nuk i mbajmë në mend të themi edhe nëse kanë ekzistuar eksperiencat e hidhura. Çdo koncert është një kënaqësi, një mbrëmje, një, siç thash, një familiarizim, një sinqeritet, është një publik që vjen, merr diçka edhe shkon, një publik pjesëmarrës në koncert. Ai merr, publiku merr pjesë në koncertet tona. Nuk dëgjon, po është prezant, është aty domethënë. Është në skenë edhe ai është aty. Domethënë. Kjo është misioni që ne kemi në skenë. Në rregull, ti kthemi edhe një realiteti tjetër. Sot muzika ose këngët më shumë shihen se sa dëgjohen. Çfarë keni për këtë të thoni? Një temë shumë e gjerë për të diskutuar, kjo duhet shumë elaboruar. Ajo është mënyra, mendoj se është mënyra më e shpejtë për të arritur. Do të thotë, tajtohen janë yje që shëndrisin po atë shpejt edhe atë shpejt sa shëndrisin, atë shpejt edhe shuhen. Ato, derisa ato vajza e kanë moshën e re, ato edhe atë do mund të koncertojnë mirë, po kur nuk do ketë në ato vajza qartë të shihet, atëre nuk të kërkush nuk do të donë të ndëgjom, se s'ke qartë të gjosh. Është edhe një gjë shumë e keqe që cilë ndodhë, janë vajza ka shembuj konkret. Mendoj se edhe jeni të vetëdijshëm për këtë gjë, që kanë potencial dhe zë shumë të mirë, edhe ato qëllimisht e degradojnë vetën që ta rrisin publikun, që ta kthejnë vëmendjen të ato, për të shikuar ato. E kjo është një fatkeqësi që ndoshta ato duan shumë shpejt të vinë deri te fama. Pa e kaluar atë rrugëtimin e vështirë. Pa mund të arrinë aty. Po, nëse del një lajmë, plasohet, filanja nuk ka veshur asgjë, do ketë shumë klikime. E vërtet është, por ajo nuk do të arrinë afekt, ajo gjë nuk do të hynë në histori. Ju, Ermal, çfarë mendoni për këtë? Unë, të jemi sinqert, nuk e lodh vetën të mendoj në këto gjëra, se nuk do kem kohë pastaj të mendoj në gjëra që duhet. Është diçka që besoj se mund ju mendoj duhet të pengon dikujt. Nuk më pëlqen edhe ajo, do thonë po. Nuk keni diçka. Po çfarë kam duhet të ulem edhe ta elaboroj një gjë të tillë? S'kam nevojë, mendoj. Thjesht nuk keni pse merrën. Jo, nuk kam pse merrën. Le të vazhdon. Kush mendon se ashtu duhet, le të vazhdon. Po jo, Ermal, mire ka Nailja sepse tërhek shumë vëmendjen e publikut. Edhe kjo është pak po bëhet alarmante se dita ditës ajo gjë po del në sipërfaqe. Do të thotë që derisa dikush mundohet edhe derisa ka vajza shumë të talentuara që këndojnë edhe duken shumë mirë pa u ekspozuar në mënyrë vulgare, ato mbeten në marginat për shkak këto vajzat tjera që me shumë lehtësi. Mirë, atëherë më duhet të kritikoj mediat për këtë gjë. Pse i lëshoni ato gjëra? Nuk e di, më falë, më vjen keq, nuk e di cili është kanali televiziv që i lëshon ato më shumë ti, por nëse atë shumë na pengojnë, atër të mos i lëshojmë edhe kash. Ose le të kenë një vend ku të prezentohet. Mediat janë një mjetë shumë i rëndësishëm për informimin e publikut dhe gjithashtu për krijimin e një personaliteti tek të rinjt, tek njerëzit, informimin ose formimin e opinionit atyre. Mjetet e informimit duhet të shërbejnë edhe për të na mësu diçka.
për të mësu për e tyre diçka. Po, edhe nësi çdo anë dritshme, e ka edhe pjesën e erat, e keni edhe shtetin fëqin Bulgaria, edhe ata shquhen për këto gjëra, mirë po këtë gjë e marginalizuan atë shumë këtë anën e erat e artit muzikor, sa nuk mundet pa ata, është e vërtet, është fakt. Mirë po ata e kanë bërë në minimum, me një kanal që... Ka vendin e vetë, gjithsesi. Po, dikundin në fund, një kanal vetëm mund të jetë, ose edhe kjo është e tëra. Asë njëherë nuk e lëshojnë në ndonjë televizion kombëtar ato gjëra, ose ndonjë radio ku kanë dëgjuesh miri të madhe. Jo, sa për mediumin tonë, dhe të shtoja, ndo shta zbon me u vetë lavdu, por... Tu vërtet vetëm vlera paraqiten edhe ne i kemi dhënë ku keni qenë ju te ajo paraqitja që sa po e dham në fillim të emisionit, i kemi dhënë speciale posaçme ditës që ka zgjatur një orë edhe 10 minuta ajo paraqitja ju, kështu që po tentojmë të jemi ndryshe nga të tjerët. Ju përgëzoj për këtë, ju përgëzoj. Faleminderit. Ne personalisht kemi përvojë shumë të mirë edhe me revistën Shenja dhe me televizionin. Me që kemi arritur në minutat e fundit, qëfar do t'ju thoni të rinjve që tash më kanë vendosur të vazhdojnë muzikën? Gjithmonë e kam thënë, edhe po e them, le të vazhdojnë, le të kenë një raport sinqert me qëfar do gjëje që bëjnë, jo vetëm me muzikën. Cilin do profesion që ushtrojnë, qëfar do gjë që bëjnë, le ta bëjnë me sinceritet të madhe dhe nuk do mungojnë rezultatet. Por, ama pa hile, si që themi, pa dashur të bëjmë tjera gjëra. Nëse jemi fut një profesioni, atër le ta punojnë me sinceritetet profesion, edhe kështu do kemi jo vetëm rezultate personale, po edhe një shoqëri të ndërtuar shumë më të shëndosh, më të mirë. Jeta ju që farë do të thoni të rinjve që kanë vendosur të ecin rrugës së muzikës ose? Unë e mesajë im do t'ishte pa dashur fare t'as gjas, është të ndëgjën sa më te për muzikë të mirë. Muzika e mirë nuk do të thot tjetë vetëm muzika klasike. Muzika klasike është baza e gjitha muzikave, ma jo, fillimisht ka lindur muzika klasike, pas taj muzikat të tjera, jo nuk do të thot që ti duhet të ndëgjosh vetë muzikë klasike, që ndëgjosh muzikë mirë. Ka shumë zhanre, është muzika jazz, muzika rock, pëse jo, ka edhe bende shumë të shquara në heavy metal, vetëm sa më tepër të shmangen muzikës dasmave, talava, cila prodhon, se mendoj se nuk është e mirë për zhvillimin e trurit të njeri u të. Antivlera, me në regu, ne kemi arritur në fund të emisionit, unë nuk më mbetet gjë tjetër, veç që ju falendrojë sinqerisht edhe njerë. Mua mu duk një bashkë bisedim të për ingroht. Falendrojë shumë. Përse edhe juve të ju duk. Falendrojë të dhe gjë më duk. Shumë falendrojë. Shqipus në ndëruar, falendrojë për vëmëndjen. Ne do të shihemi të hënën tjetër. Ju vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit Shenja. Mirupafshim.